Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoksë në Durrës janë mbledhur pranë kishës Apostull Pavli dhe Shenasit për të kremtuar të dielën para lartësimit të kryqit, ku në qendër të saj ishin përgatitjet e besimtarëve në pritje të kësaj ngjarje të shënuar, e cila festohet me 14 shtator. Kryqi për besimtarët e krishterë ortodoksë nuk është një objekt që thjesht kujtohet për nder, sa ti u kryzua Zoti Jezu Krisht. Nderi dhe respekti shkon më tej, pasi ai miqëron një lidhje jete për faktin se kryqi ku u kryzua Zoti Jezu Krisht, kur u gjet pothuajse tre shekuj e gjysëm pas kryqëzimit, dëshmoi jetë. Sipas traditës kishtare, zgjedhja e kryqit u bën nëpërmjet mrekullisë së jetës, pasi në fakt atë ishin tre kryqe, ai ku u kryzua Zoti Jezu Krisht dhe dy kryqet ku u kryzuan kusaret. Dy tradita tregojnë se atje ku ishte kryqi i Krishtit mbi dhe u rrit Borzilok, dhe tradita e dytë na tregon se kur vuri një të vdekur sipër, ai u ngjall. Por nuk mbarojnë këto dëshmi që lidhen me faktin se kryqi i Krishtit është simboli i jetës dhe triumfi, janë të panumër të mrekullit e shenjës së kryqit, apo nderimi dhe lutit tek Perëndia, duke nderuar pjesë të kryqit të Krishtit. Në meshu theksua së kryqi, si simboli që besimtarët e krishterë ortodoks mbajnë me vete gjatë gjithë jetës, që prej momentit të pakëzimit, është një dëshmi që kryqi lidhet me jetën, fuqin dhe lavdin e Perëndis. Pikërisht këtë dëshmi shtynë dhe Shenelenën, e cila ishte me origjin nga Iliria, bashkë me birin e saj, Perandorin Konstantin, të nderojnë kryqin duke ndërtuar dhe një kishë në vendin ku ndodhen mrekullit që përmendëm më sipër. Kështu kryqi është simboljete, pasi prej tij dhe nga ai afrohet jetë, e cila buron nga Perëndia, por dhe që e shoqëron njeriu në të gjitha hapat e jetës së përditshme. Jezu Krishti u sakrifikua mbi kryq për t'i dhënë përsëri jetë qenies njerëzore. Kështu kryqi lidhet me jetën dhe padyshim me dashurinë, dhe si i tillë ai ofron njeriu jo vetëm mundësinë për të jetuar, por të jetojë me hir, dashuri dhe gëzim në këtë jetë.